Mirëmëngjes të dashur teleshikues. Në këtë periudhë, pra këto javë ka ndërruar dhe ora dhe trupi duhet të updatohet me orarin e ri. Nuk e di se sa nga ju aplikojnë kardio në mëngjes bashkë me mua. Për të zgjuar në mëngjes, kemi thënë, trupi ka nevojë për lëvizje gjimnastikore dhe tre elementet e fitnessit ishin stretching, zjarja e trupit, si pas mënyrave që ju kam treguar për gjitho muskut, ishte uj, që duhet të pini pak uj gjdo dit gjatë gjithë kohës, dhe ishte dhe frymarrja. Frymarrja gjatë stërvitjes. Frymarrja është tepër e rëndësishme, një nga elementet që na ndihmon që të përballojmë të gjithë masën stërvitore që ne kemi gjatë ditës. Në qoftë se ne bëjmë frymarrje të keqe, asnjëherë nuk do mundohemi dot që këtë ushtrim ta çojmë deri në fund. Pse nuk e çojmë deri në fund? Sepse është oksigjeni ai që ndihmon qelizat tona ushqen dhe muskujt tan, mushkëria jon duke çuar deri në fund të gjithë procesin e trupit ton, metabolizmit me oksigjen, nuk kemi probleme me trupin ton. Në momentin kur ne kemi problemet e metabolizmit, kur trupi jon ka probleme me marrjen e oksigjenit, me atë të ujit, ka dehidratim, çfarë prisni ju që ky trup të japi në fund në feedback? S'do japi asgjë. Pra, kujdes me stretching në mëngjes, kemi bazën ujore gjatë ditës, deri në 4 litra ujë në ditë, 2 deri në 4 janë të detyrueshme, kemi varet nga sasia që ju jeni mësuar të pini, varet nga pesha e trupit që keni, sepse ka persona që pinë dhe 5 litra në ujë, ka dhe persona të cilët janë me peshë të vogël, ka femra 48 kg që mund të pinë 1 litër, gjysmë deri në 2 litra ujë në ditë. Flasim gjithmonë për fitnessin. Të fillojmë një ditë me fitness nuk është e lehtë, por nuk është e pamundur. Në fillim, kur e nisim këtë lloj jete, trupi ynë vjen tepër probleme, peripeci, lodhje dhe na zë dhe gjumin do njerë duke ngron bukë. Por, trupi mësohet. Në qoftë se ne dorëzohemi ditët e para, as njerë zdo kemi një trup të bugur dhe as njerë zdo mundemi do t'i përkushtohemi trupit tonë. Në momentin kur ju kaloni qoftë 7 ditëshin e parë me këtë rëndes që ndjen trupi, me këtë ndryshim që ndjen trupi, ju ja keni hedhur, janë vetëm 7 ditë dhe vetëm 7 ditë ju i keni kaluar të gjithë problemet tuaja, sepse më vonë është trupi ai që do ju kërkoj ju ta çoni atë në palestër, ta nxirrni atë për vrap jashtë në natyrë, të shtoni dhe një peshë, të shtoni dhe një ushtrim dhe është trupi ai që do filloj të largoj të gjitha veset e këshia, kush janë ushqimi me yndyrë, ushqimi që ne abuzojmë, ushqimi i skuqur, të cilin trupi nuk do ju apranoj nga puna që ju bëni në palestër. Pas palestre, provoni që të hani një biftek plot me vaj, do ju në veritet. Pse ndodh kjo? Sepse trupi po krijon një metabolizëm të ri. Pra, trupi ndryshon në bazë të jetës që ju i jepni, jetës aktive dhe sportive që ju i jepni. Në qoftë se ju arrini të jetoni një jetë dembele, ulur që gjithkohës dhe trupi nuk pëson ndryshime, ai do pranoj ato ushqime që ju jepni dhe nuk e kupton dot ndryshime. Trupit çdo periudhë duhet i jepni ndryshime. Kolpo. Po mbani një dietë dhe shikoni që mbas 3-4 javësh ajo dietë nuk ka efekt. Ajo dietë normal që s'ka efekt sepse trupi ynë krijon imunitet. Pra, është gjithmonë loja imunitetit në mes në çdo proces jetik në trupin tonë. Ju duhet jepni një kolpo dhe asaj dieta. Vazhdojeni dietën, por një herë në 7 ditë ju duhet ta ndryshoni atë dhe të përmbysni dietën tuaj. Për shembull, në qoftë se ju keni pasur gjatë gjithë javës pul, sallat, keni përdorur një frut, një molë jeshile, një banane dhe vazhdon ke dietë për disa ditë pa kripë, pa sheqer, një herë në javë ju duhet të bëni vetëm një masë orizi me kripë dhe me vaj ulliri. Vetëm karbohidrat atë ditë.
Një ditë tjetër, ju duhet të hani vetëm mish të kuq, pra merrni vetëm një bazë proteinike, keni uri, thyeni atë me vezë të zjera, thyeni atë me një fileto pule shtesë, pra vetëm bazë proteinike dhe bëni një shkarkim të karbohidrateve. Këto janë kolbot që i jepen trupit për të pasur, pra, një reagim ndaj dietës që ju po mbani për atë periudhë. Dhe kjo do të thotë të jetosh shëndetshëm dhe të bëni lojra me trupin tuaj nëpërmjet ushqimeve natyrale, duke mos dashur për të përdorur, pra, kimit e ndryshme ose atë që ne quajmë abuzime. Pse njerëzit nuk duhet të quajnë bazat proteinike që shiten në dyqan dhe është një pyetje shumë e madhe, sepse ju i quajnë ato artificiale. Do të shpjegoj pse ato nuk quajnë artificiale dhe pse shiten në supermarketet e botës. Dhe ky mentalitet duhet të ndryshohet edhe në Shqipëri. Jam unë ajo e para, pra, që po jap një mesazh mediatik për ta ndryshuar këtë mentalitet. Atëherë, ju e dini çfarë është qumshi pluhur. Ju e dini që dhe këto proteina, kur i lexoni me çfarë janë bërë nga baza e qumshit dhe nga baza e vezës, sepse janë dy ushqime bazë me bazë proteinike shumë të lartë. Mund të bëhen dhe nga soja, kemi dhe protein me soj për grupin A. Kemi shumë lloj shmëri, pra baza proteinike nga të cilat merret këto baza dhe krijohen proteina që ne i shikojmë në pluhur. Ajo nuk është gjë tjetër vetëm se e marr nga baza ushqimore natyrale, të cilës i janë shtuar kriprat minerale. Bazat proteinike përmbajnë të gjitha llojet e aminoacidëve të cilat vetë trupi ynë i prodhon, por me paketë. Çfarë janë aminoacidët? Janë pikërisht ushqimi numër 1, bazë i masës muskulare, i indeve, pra muskulare që krijojnë muskujt. Kemi proteinat të cilat janë të paketuara sipas standardeve europiane, botërore, që rëndësi ka çfarë firme është, ju e zgjidhni vetë markën tuaj, por e rëndësishme është që baza proteinike është e kontrolluar dhe është pikërisht për këtë jetë sportive, ushqen masën muskulare dhe plotëson të gjitha bazën proteinike, aminoacidet, të gjithë glutaminën që ka nevojë ky muskul për të ushqyer. Ju nuk mundeni kurrësi që me një fileto pule që hani, e cila nuk është më tepër se 150 gram, dhe në atë 150 gram 25-30 gram janë protein, ju të kompensoni të gjithë masën muskulare ta ushqeni atë me çfarë keni punuar gjatë së vitjes. Dhe ky ndoshta do jetë dhe një minus që ju nuk e plotësoni dot, punoni dhe muskuli juaj nuk rritet për aq punë sa ju bëni dhe është një pikpyetje e juaja. Pra, kjo është një ushqim shtesë që ju merrni duke plotësuar aminoacidet, të cilat i keni të shënuara të gjitha pas dhe mjafton të lexoni dhe të shikoni në ka karbohidrate si e kërkoni atë. Pa bazë karbohidratesh, kërkoni të dobësojeni, mund të merrni izon, kërkoni që ta merrni me bazë karbohidratesh, shikoni sa përqind në një lugë të saj deri në 30 gram në mund të përdorni gjatë ditës dhe është më së normale si për femrat dhe për meshkujt për një stërvitje normale flasim dhe ju dëshikoni që përveç se të tjerëve ka dhe vitaminat, janë disa komplekse vitaminash që trupi ynë ka nevojë, sidomos ato bët, kemi kalcium, kemi sodium, natrium, kemi hekurin, zinc, kemi dhe bazën më të rëndësishme aminoacidet të cilat trupi ynë i përmban po me pakic, lë alaninën, lë argininën, kemi lë aspargium, lë sytrenin, kemi glutaminën, glucinën, kemi izoleucinën, leucin, lysin, methionin, prolin, serin, threonin, pra janë disa lloje aminoacidesh të cilat po të studioni anatomin e trupit ton, ju dhe shikoni që ato janë pjesë e trupit ton. Kur ne kemi studuar në biologi si është ndërtuar qelisa e njeriut, kemi thënë që ka masën ujore të saj në cilën gjindet dhe bazat proteinike, kemi dhe bërthamën e saj, pikërisht pranë saj ka përsëri baza proteinike të cilat i prodhon vetë trupi ynë. Me këtë bazë proteinike, ne mbajmë trupin ton të fuqishëm dhe muskujt
duke i ushqyer pra vazhdimisht gjatë ditës për të justifikuar lëvizjet që bëjmë gjatë ditës dhe muskulit të ketë gjatë gjithë kohës ushqim. Pra është vetë trupi juaj që prodhon proteina dhe kjo pjesë që ju merrni shtesë është pikërisht për atë pjesë plus që ju kërkoni të ndërtoni më tepër nga çka ju jeni pra në masën tuaj të tanishme. Pra nuk është një botë artificiale, absolutisht, është një botë krejt naturale, thjesht ka të bëjë me mënyrën e të ushqyerit. Në qoftë se ju punoni shumë, ju duhet ushqeheni më shumë. Në qoftë se ju nuk punoni fare, ju nuk keni pse i konsumoni ato, qëndroni në masën që jeni. Për të dobësuar nuk janë shumë të këshillueshme, sepse nuk mund të marrësh dot proteinë për të dobësuar. Për të dobësuar ju mund të bëni kardio. Proteina është për të ushqyer dhe ndoshta ndihmon vetë si bazë proteinike, është ajo që lufton yndyrën. Por jo që të pini proteinë duke ndenjur tërditën dhe prisni që të dobësoni apo t'ju rritet muskuli me pulë. Kjo është e pamundur. Muskuli kërkon shumë stërvitje dhe kërkon shumë punë. Për të dobësuar është një element që unë e këshilloj, sepse është me baza bimore dhe prodhon dhe vetë trupi ynë L-karnitinën. Është masa e këshillueshme dhe nga mjek botror, është e këshillueshme dhe nga dietolog të ndryshëm, të cilët e rekomandojnë atë para se ju të ushqeheni në drekë, me bazën më të madhe ushqyese, është pikërisht vakti i drekës ai, ju mund të merrni L-karnitin 500 mg apo 1 mg nga pesha juaj e trupit, mund ta merrni atë në formë ampule, mund ta merrni në formë të lëngshme dhe nuk ka asgjë të keqe për të djegur yndyrën tuaj. Megjithatë, dhe kjo L-karnitin kërkon një pjesë stërvitore të trupit tuaj, sepse në momentin kur ajo fillon të djegë atë pjesë, ju duhet patjetër që ta ktheni në energji atë që ajo djeg, sepse dhe ajo vetë e kthen në energji dhe ju e stimuloni më tepër punën e saj duke i dhënë disa momente stërvitore si kardio, vrapi, bicikleta, kemi ecjen malore mbi 30 minuta dhe lëvizjet muskulare, apo pse jo të bëni dhe aerobi, noti është shumë i këshillueshëm, sidomos në periudhën e dimrit, sepse në periudhën e dimrit hidratojmë dhe trupin duke qëndruar të veshur gjatë gjithë kohës. Pra, në emisionin tim ju mund të merrni informacione nga më të ndryshmet dhe janë informacione të cilat unë i kam studiuar dhe duke u këshilluar dhe me dietolog, me trajner të botës, jam munduar të marr informacionet më të sakta për ju, pa dëmtuar asnjërin nga ju dhe për të ruajtur gjithmonë një jetë bio, një jetë të shëndetshme dhe një jetë sa më healthy. Duke ju uruar një ditë të këndshme këtu në Anja Report, ju uroj ditë të këndshme dhe shikohemi në puntatën në vijim.